Pig, am o prapi miminosă, am fac. I-am și dor, fixă-t giuriu, toată te ștor. Yo, qa buci ka lut, mirë se ardhët në një video 3, unë jam Sigi. Sot jena rikthi me CSGO case opening në Hellcase. Do hapëm disa paketa në Hellcase. E kini ligun par temi në description. Provoni ligun tem edhe fitoni 10% deposit zbritje. Edhe gjithashtu fitoni 0.7 cent bonus. Dhe më thonë, në akontën e juve, ku nëse mire në iskin, mujti me morë direkt. Dhe më thonë, në akontën e juve në Steam, në CSGO. Kështu që do e provojnë faltë njerës, i kemi 400 dolarë sot. Se kom provu shumë her njerës. Komu pare, që da po, nuk kemi që da po. Gjithë se si njerës dhe shofim, dhe më thonë, do lujmë këtë video. Do e bojmë disa battle case, okej? Okay? Do e bojmë disa case battle. Dhe provojnë fatin tonë, do shkojmë deri dikun 50 euro në case battle. Ma shumë t'jo, që kjo 50 paketa, 50 paketa është shumë njerës për 15 dolar. Shtu që... Do shkojmë qëtu ka 63 dolar. Dhe provojmë që këtë në stop njerës i veç në to paketa. Arë imit qëtu... Imit qëtu... Play with our... Taliumi njerës me botin e kësaj. I kemi 3 paketa, 63 dolar e në pytje. Dhe ta shofim si dit, nashta kemi fat. Po s'ka me fit... Thi, kështë e hu 35 dolar i pëtaj averi. E hu pa më dhe vet. Shure mëre prap, hajde thi, hajde thi, hajde thi. Qëllat shi dhe shtrejt. Aji, e hu pa. Kjo është humbja e par e sigit në battle case. Shkjo ka 24 dolar, hajde letimi qëto. Aja pas ka njës. Sa e pas ka njës, bruda. 27 dolar, hajde himi qëto. Ajde! Let's go! 3 paket, 2 paket jo, 27 dolar, leta shkujm, leta shkujm, leta shkujm, sa sigi fat apo jo. Shkjo ka shkjo 7 dolar e mor, skinin. Ej, e hupa njërës. E hupa, sa pare fitaj? 32 dolar. Qa bruta veç humbjo kështo? Qa kanë të ushtu me jet? Ti e ka një skate që në të bodu me thonë, e ka një skate. Ta presim naj paket dhe dolar, 20 dolar, 50 dolar. Gjusë si që tash për qëtash imi humbje njërës. 7 dolar. Ah! E zungni me nëra. Ti jam e qelë unë një paketa jo. Arë himi qëtu 16 dolar, se që janë e shumë shtrejnke njërës. 4 paketa, 16 dolar, le ta shopim fatën e sikit. Po shkojmë njërës kejt lova, po kuptoni, më shkojmë shumë. Qëre me bruda, 4 dolar s'kin mora vire. Hajde fort. 3. E, më t'baj gare, e! Kikirik! Unë gullëm të dit njëjt. Paketa e fundit, please, please, please. Hajde shtrejnë qito. E hopëm në vetë. Qëre me për pake! Qa ka ndohë ashtu me jet? 56 dolar, let's go. Thik e shtu fitu. Thik e shtu fitu. Këtu fitu, thik! 5 dolar. Po 56 dolar janë pyjtë, bruta, më zbaj gare. E paketa, po naqënë e naqëke hupën plek të bruda. Shala që i dhe shtrejt, 21 dolar, 19 dolar. Këshëra mare bruda, dola minus prap. Mamma mia. 78 dolar, hajde imi që të e provojnë fatin. Uj, jam të ishëm. Hini jam në që 78 dolar jam pitje. 7, hajde një berë të fitojnë më brut. Musja fut por dhe s'ko që tash. Shola që i dhe shtrajnë dhe imja. 65 dolar e fitoj skinin. E hopën.
Yaaay! 340 euro! Ja, zdi njerës. Veç minus, ha? Kjo është battle case jemi po njerës. Edhe veç minus. Imaginon faqe tjera njerës veç plus del si je. Interesant. Ok, qëtu fitova. 4-3 dolar, ok, nice. Nice profit, bruda. Arimi qëtu. Provojnë fatin. E bota 5 dolar. 9 paketa janë. Mos për rokem naj kith. Naj thik naj kith. Këshëra mare kështë e fitu e dorëzën. Këtë e fitu së iken. Ta shofim dhe ta shofim. Sve do brud. Hajde mërë najse, mërë më konë njerës poqe tjera, ju dini që si gjithë këtë në interesanta. Jëmë të hup, tash për tash jëmë të hup. Okej! Këtë 2 dolar, nice one! 6.30. Fitova 16 dolar, i fitova 10 dolar. Nice one. Jo, veç këtë 23 dolar, që këtë kisha hajnë 15 dolar. Hajde. Interesant, kur bëjim e lujt me njerës, gjithë për upi. Se i kam upi, 100 dolar i kam upi. Crazy, bruda, ha. Shalla shqit e shtrejt. Kjaaa, qërë mare? E upa, e fitoj avere. Fitoj me rëp të shpisë, veç se trokin e gjekë fët. Kjaaa, ja, thejta. 22 euro i ka fitu. 150. Rejimi njërës. Ok, të i fundës kemi lef tani. Play with bot. Mos ja thejmi raj pusët. Po mna mra raj kush. Are mare, vesh t'i kis beta la fitu i të fundit. Amonit kam. Kja, kisht të fitu thik. Shure bet 30 dolar mer. Item. Item 30 dolar. Që e mungull qash prapë. Qure 28-26. Biga më prap imi minus e valta. Kja e hupa. A, ja fitohem dhe 167, dhe më thonë kemi dojt plus. Ok, nice one. Shad plus 7 me dolar, mësë ja fut për dhe s'kat. Rimi qëta. Play with butt. Dhe përvojmë njerës edhe disa pakita dhe mëllon që janë të vogla. Shërëve njës... Shërëve 4 dolar me apo altan. Që po t'i prej... Që me dhonë... Filimin po t'a prej. Kejt po t'a prej. Hajde që ki shtrejnë që tu. 9 dolar. Mabe brud më zbaj gara. Shërëve sa ka i kej. 40 euro ka i kej. Lus është. Mamma mia. Një betesu në fitohë, interesant, ha? 2 dolar, qërë e marrë që më bëni? 180 euro, bro, dhe ka fitohë. Mamma mia. Kemi njerëz edhe disa case-a do i hapëm, dhe me thonë. 44. Tata nëndë, harimi qëtë tata nëndë, provojnë fatin. Me qimin. Që kemë do këta mujti njerë, ha? Me qimin. Shure e upa, që? Po të regon njerës filimi dhe mëllon, filimi nëse e me aniskin do të më vari lesh, s'nuk tjep. Që? Mamma mia bruda! Qërë prap! Aaaa! Që është së të ero është plus? Që prap shkuj... GG. GG.
Quna, shpresoj që kabel që kjo video me Battle Case, mos e provoni se është humbje te para mollë, me Case Battle. Mos e kabel që mos haroni me po like, subscribe, falënderit shumë, ju dua tepër, kaloni sa më mirë, edhe shihemi. Peace. Mos haroni, përdorni kodin tem, si e keni linkun në description, edhe shihemi. Bye bye.